Dritan, një nga lajmet që vjen është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vendosur që të instalojnë atë raketën hipersonike Dark Eagle. Dark Eagle, çka e bën, sipas komentatorëve që kam lexuar, e bën lojën në Lindjen e Mesme, sidomos në raport me Iranin, e komplikon shumë sepse janë raketa hipersonike me rreze mbi 2000 kilometra. Nuk komplikon asgjë. Vetëm vërteton një gjë, që futja e kësaj rakete do thotë që Amerika sërish do ta sulmojë Iranin. Pra, do të kemi edhe një sulm ndaj Iranit. Qoftë ky toksor ose ajror, pa edhe sulmi toksor do të shoqërohet me një sulm ajror, sepse nuk mund të jetë vetëm sulm toksor pa një sulm ajror, sepse çdo lloj sulmi toksor do mbulim nga ajri. Për këtë arsye do të ketë. Dhe dislokimi i këtyre raketave do të thotë që Kam foto aty, regjia. Patjetër do të kemi një sulm. Vendosja e kësaj nuk ndryshon asgjë, pra ata komentatorë që kanë thënë vazhdojnë atë vazhdën për të krijuar idenë se një kemi këto armët e mrekullueshme, të cilat nuk ka armë të mrekullueshme. Dark Eagle, çfarë është, Dritan? Nuk ka armë të mrekullueshme që të bëjë ndryshimin. Dark Eagle është një raketë hipersonike, e para raketë hipersonike e llojit të vet që Shtetet Bashkuara të Amerikës po prodhojnë. A po prodhojnë tani? Po, po prodhojnë tani, është në fazë eksperimentale akoma, pra nuk është se ka kaluar. E ka rrezën diku rreth 3500 kilometra. Një raketë kushton 15 milion dollar. Pra, vetëm këtë duhet keni. 15 milion dollar. 15 milion dollar. Koka eksplozive e saj nuk mund të mbajë më shumë se 14 kg eksploziv. Pra, është një gjë pa 14 kg eksploziv. 14 kg eksploziv. Pra, është e pa vlerë në atë aspektin që ata pretendojnë që do ndryshojë gjëra me 14 kg eksploziv. Pra, në rast se ti hedh një vend parkimi, vetëm dy makina mund të dëmtosh. Pjesët e tjera makinave mund të ciflohen, por nuk dëmtohen. Pra, janë të përdorueshme. Me këtë lloj rakete. Me këtë lloj rakete. Aktualisht Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë vetëm 12 copë raketa të tilla. E lexova këtë, po pse 12 ka gjithsej, se e lexova, po thash mos ishe kështu. Jo, 12 copë ka tilla, sepse je është në fazë eksperimentale, pra nuk është në Ideja ishte që po përpiqet që t'i bashkohet Vjet është përdorur në herë të parë, vjet është testuar për herë të parë raketa. Testimet e saj, tre testimet e saj kanë dalë suksesshme. Në një rreze është testuar në një rreze 500 kilometra, pra nuk është testuar më gjatë, kur është testuar vjet, ka dalë suksesshme. Testimi është bërë pa mbushje eksplozive, pra thjesht testuar raketa. Dhe aktualisht ka 12 copë të tilla, sepse thash është në fazë eksperimentale raketa akoma. 12 copë, ku njëra është 15 milion dollar. Ka bërë një marrëveshje me kompaninë e cila i prodhon këto dhe kapacitetet që mund të prodhojë kompania janë 60 copë në vit. Pra, kaq ka kapacitetet të prodhojë të tilla raketa. Hipersonike. Pra, dhe edhe në rast se do të kishte 60 raketa të tilla, më thoni, pra i thoni këtyre komentatorëve që kanë thënë, ku është ndryshimi? Pra, 60 raketa. Pra, nuk po ndryshojnë asgjë. Por pse do po përdoren? Nuk po përdoren për të ndryshuar diçka. Pra, nuk është një armë e veçantë që do ndryshoj. Në momentin që s'ke kapacitet, po përdoret për të testuar në kushte lufte. Pra, për herë të parë, për herë të do përdoret. Pikërisht, pra ti e ke testuar në kushte normale se Dhe e përdor tani në kushte. Po tashmë ti do ta testosh në kushte lufte dhe në kushte lufte ti nuk mundesh të përcaktosh, sepse kur e teston në kushtet optimale, do të thënë që ti ke ruajtur ditën pa erë, ti ke ruajtur ditën me pak lagështirë, ditën më të mirë, ditën me diell, ditën me ashtu, pra i ke ruajtur të gjitha parametrat që të dalësh suksesshëm. Ndërsa kur do ta përdorësh në luftë, ti nuk i shef dot më parametrat e kohës. Pra, parametrat e kohës janë negativ për ty, sepse atë ditë mund të ketë me erë, atë ditë mund të ketë me bllokim, atë ditë mund të ketë me shi, atë ditë mund të ketë, pra mund të ketë era shumë në ngështi ku do kalojnë. Pra, në të gjitha këto janë negative për ty dhe ti do ta testosh këtë raket në kushtet reale të luftës. Do ta testosh, kur e ke testuar, ti e ke testuar në aspektin që mbri ke testuar vetëm rrezën e raketës, goditjen e raketës, pra kapacitetin e manovrimit të raketës, sepse raketat hipersonike janë të manovrueshme në këtë aspekt. Ajo më bëri përshtypje që i manovrojnë. Tashmë ti do ta shohësh këtë manovrim të saj në kushtet reale të një mbrojtje kundrajrore, sepse ti e ke bërë te jotja, edhe te kur e ke bërë te testimin tënd, po e ke bërë vetëm teorikisht, që e ke kapur, e ke kapur, e ke kapur. Por ama tashmë do të shohësh ky tjetri a arrin ta rrëzoj, si arrin ta rrëzoj, arrin ta bllokoj, arrin të ndëroj, do ta bësh testimin me anë të luftës elektronike. Pra, ti ke përdorur edhe ti kur e ke testuar, kur e ka testuar në Amerikë, ke përdorur luftën tënde elektronike, po ama me atë bllokimin tënd elektronik. Ndërsa tashmë do përdorësh një bllokim elektronik të tjetër, cilin ti nuk e ke idenë se si funksionon. Prandaj, kjo është po përdoret vetëm për t'u testuar në kushte reale të luftës, jo për të ndryshuar, nuk sjell asnjë ndryshim, nuk sjell asnjë gjë. Jo, para që janë pak, pra shumë 12 cop ka. 12 cop, dhe do të kemi një parasysh që këto 12 cop janë raketa tok-tok. Pra kjo është raketë që do do lëshohet nga një bateri në tokë. Dhe në momentin e lëshimit të kësaj baterie, do të kemi parasysh që edhe iranianët e kapin këtë kapacitet të lëshimit dhe nesër vendi i lëshimit, pra ky kjo po. bateria e lëshimit që ka dy raketa, kjo nesër mund të jetë menjëherë objekt i një goditje balistike nga ana e Iranit. Dhe aktualisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vetëm dy të tilla. Pra, qartë. Vetëm dy të tilla me nga dy shtrate lëshimi, siç e shihni. Dy dy lëshues. Po, vetëm dy lëshues. Dhe në rast se pra, në rast se ata ta heqin njërën, ta dëmtojnë njërën po tjetrën, çfarë do bësh? Pra të mbetesh me një. Pra rreziku i përdorimit është i madh. Por duke qenë se përdoret me shumë kilometra atë, nuk është vendosur akoma, pra se ku do të dislokohet. Nuk besoj se do ta dislokojnë në një vend të gjirit, por i vetmi vend ku ata mund ta dislokojnë dhe që kanë garanci për këtë është vetëm në Izrael, pra që mund ta dislokojnë në Izrael dhe ta përdorin të lëshojnë nga Izraeli, duke qenë se e mbrin kapacitet sepse është 3500 kilometra rrezja, pra po, nuk është se po, është po, po. jashtë rrezes, është brenda rrezes dhe vetëm atje do ta përdorin. Dhe pse ju duhet ta përdorin atje, sepse në momentin që duhet të, të lëshojë nga Izraeli, Amerika lëshon edhe raketat e tjera. Pra do të përdoren në të njëjtën kohë që do lëshojnë edhe raketat e tjera, që të mos mund të dallohet cila është raketa. Për, për pra, të verbuar. Tek atë nuk do ta lëshojnë, absolutisht, pra do lëshojnë një seri raketash të tjera dhe në grupin, grupin e tyre do lëshojnë edhe këto dy raketa. Pak a shumë ato që bën që bën Irani. Në mënyrë dhe pastaj do shohim se si funksionon, se si dhe në zona të caktuara ku ata kanë ndërmend të, të godasin. Pra, thjesht po përdoret për ta testuar në kushte reale lufte dhe jo nuk për të bërë ndryshim. Nuk sjell asnjë ndryshim, nuk sjell asnjë gjë tjetër të re. Po ama a mund ta konsiderojmë këtë Dritan një hap që e afron, le të themi, i afron fuqi të tjera përveç Rusisë dhe Kinës afër zhvillimit të raketave hipersonike? Shiko, aktualisht në fushën e raketave hipersonike është ë Rusia, është Kina, është edhe Korea e Veriut. Ë Irani ka një raketë hipersonike, por kjo raketë hipersonike është në fazën terminale. Pra, në fazën terminale them pasi ka hyrë në në hapësirën ajrore të vendit ku do godasësh. Dhe në momentin që ti hyn në këtë hapësirë ajrore, duke shkuar, duke përdorur edhe inercinë, edhe shpejtësinë, mbërrin një shpejtësi mbi 12000 kilometra në orë, 15000 kilometra në orë, ëh. Dhe ka disa koka të manovrueshme. Irani quan këto hipersonike. Realiteti është që ato nuk janë hipersonike. Pra, realiteti hipersonike është një raketë, si puna e kësaj që e kanë edhe rusët. Raketa hipersonike është ajo raketë e cila përdoret pra jo vetëm balistike, po përdoret edhe edhe raketa që është raketa kruz, pra hipersonike, që ti mund ta manovrosh me shpejtësinë që shkon shpejtësia mbi 170 kilometra në minutë gjatë po. gjithë kohës. Pra kjo raketë ka, kurse raketat që përdor Irani, pavarësisht se i quan hipersonike, janë hipersonike vetëm në fazën përfundimtare të saj, në fazën e goditjes. Kurse në fazën e parë nuk janë, sepse atë në fazën e parë raketat që lëshohen balistike e kanë shpejtësinë 4-5000 kilometra në orë. Pro që ta kesh, që të jesh hipersonike duhet të kesh shpejtësinë mbi 6400 kilometra në orë. Që në fazën e lëshimit. Po. Pra, pavarësisht se edhe Irani e mban veten të hyrë, po pjesërisht është në këtë, nuk është totalisht. Nuk është pjesë e klubit të raketave. Nuk është pjesë e klubit të raketave hipersonike në total 100%. Pra vetëm në fazën finale të hyrjes së raketës ajo merr kthehet, kthehet hipersonike. hipersonike, po. Kurse hipersonike, hipersonike bazë kanë vetëm tre vende aktualisht. Kina, Rusia dhe Korea e Veriut. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë në fazë eksperimentale, pra në rast se kjo do shifet se si do funksionojë në Kjo është tjetër regjia. Kjo edhe kjo, lëre çik këtë se do të shpjegojmë edhe për këtë. Ë se si do funksionojë në kushte reale të luftës, atëherë do shifet a është a funksionon apo nuk funksionon. Dhe atëherë mund të themi që në rast se kjo do të jetë e suksesshme, pra goditjet që këta do bëjnë me 2-3 raketa sa do përdorin këta, aktualisht kanë 12, mund t'i përdorin 12, pra varet sa do përdorin, dhe do shohim a janë a kanë pasur sukses. Në rast se kanë pasur sukses, atëherë mund të themi që edhe Amerika ka hyrë në këtë klubin e vendeve hipersonike dhe tashmë duhet të nisi të prodhojë. Dhe po hyri në këtë në këtë kornizë lufta në Lindjen e Mesme Dritan, a ka gjetur, jo, kanë gjetur Shtetet e Bashkuara të Amerikës një kundërpërgjigje? Jo, nuk kanë gjetur asnjë kundërpërgjigje, se siç thash kanë vetëm një lloj rakete të tillë. Pra është vetëm një e tillë. Dakor, dakor. Vetëm jo, një lloj e tillë. Ideja është nëse zhvillojnë nesër Po pra ky zhvillimi pastaj që ti ta zhvillosh këtë raketë, ta bësh edhe për forcat ajrore edhe për forcat detare, ky kërkon kohën e vet, e cila nuk bëhet, nuk është çështje muajsh, është çështje vitesh. Dakor, dakor. Pra nuk është Ideja është ja jemi te fillimi, po. Jo. Po mund ta konsideroni si fillimi, pra në rast se doni t'i bëni qefin Amerikës, mund ta konsiderojmë te fillimi. Kjo që shihni është GBU 57. Po, GBU 57. Dhe pse them GBU 57 është bomba më e madhe që kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pse tash ta mbajmë? Aktualisht para një jave iranianët kanë arritur të marrin një nga GBU 57, të cilat janë përdorur vjet për të goditur Isfahanin dhe nuk ka shpërthyer. Dhe nuk ka shpërthyer. Dhe iranianët kanë arritur ta nxjerrin të pashpërthyer dhe tashmë e kanë nxjerrë dhe e kanë zbërthyer dhe tashmë bëjnë atë reverse engineering, pra inxhinierinë. Po, po, po e zbulojnë se si funksionon gjitha pra. Dhe mund ta ndërtojnë absolut pra kjo bombë aktualisht tashmë doli e pavlefshme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra deri më sot mbahej si nga bombat më të mira, më të fuqishme dhe ishte bomba më e fuqishme tokësore që lëshoi dhe bomba më sekrete tashmë përfundoi edhe sekreti i saj. Pra, duke qenë se kjo bëhet ajo auto-reverse-i? Absolutisht, po të kuptoni që në këtë auto-reverse-in Irani është me Kinën dhe me Rusinë. Po, po, dakord, dakord, ajo, atë, atë... Pra edhe kjo bombë GBU 57 e humbi, e humbi vlerën e saj që tashmë kishte. Dritan, ndërkohë, kalojmë pak tek një lajm tjetër që lidhet me pasojat e kësaj lufte, Emiratet e Bashkuara kanë marrë vendimin të dalin nga nga OPEC-u, çka është organizata që deri dje kontrollonte dhe mbante nën kontroll çmimin e, e naftës në kuptimin që kontrollonte, vendoste limite për prodhimin e, po. e naftës. Si e vlerëson këtë akt, sepse kemi folur për kërkesën që ministri, Bin Zayedi i kërkoi ministrit, sekretarit të ekonomisë amerikane, Scott Bessent, për dollarin, nëse të kujtohet, herën e fundit. Aktualisht, dalja e Emirateve, pra pavarësisht se është zhvill, është kër është bërë në këtë periudhë, pra Emiratet kanë shfrytëzuar këtë periudhë, Emiratet kanë prej vitit 2020 që kanë bërë kërkesë dhe kanë tentuar të dalin nga OPEC-u. Pra nuk është se erdhi sot. Po. Pra të themi realitetin, në vitin 2020, në takimin e OPEC-ut të mbajtur në vitin 2020, Emiratet e artikuluan qartësisht që neve duam të dalim nga OPEC-u. Për këtë arsye, për të rritur kapacitetet prodhuese dhe kapacitetet e shitjes, pra prodhon më tepër, shet më tepër. Pra për mos pasur një limit të përcaktuar nga OPEC-u sepse Emiratet në 2020 donin të dilin nga tutela e Emirateve e, e Arabisë Saudite, sepse Arabia Saudite si prodhuesi më i madh i naftës globale aktualisht kryeson OPEC-un dhe është Emiratet e Bashkuara dhe është Arabia Saudite ajo e cila vendos edhe kuotat e prodhimit dhe të shitjes të naftës kryesisht në këtë OPEC, se bëhet pra për OPEC-un dhe OPEC Plusin. Po. Pra, do të kemi një parasysh që në këtë OPEC-un dhe OPEC Plusin Shtetet e Bashkuara të Amerikës si prodhues të naftës nuk janë anëtar. Pra të gjitha vendet e tjera të botës janë, te OPEC Plusi hyn edhe Rusia, po, edhe Kazakistani, edhe gjithë edhe Nigeria, edhe edhe Nigeri, edhe gjithë ato, kurse Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk bëjnë pjesë as te OPEC-u dhe as te OPEC Plusi. Pra qëndrojnë jashtë saj. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dashur me vite pothuajse që ta zhbëjnë OPEC-un. Dhe e konsiderojnë OPEC-un si një kartel. Pra siç janë kartelet e drogës, ata e konsiderojnë si karteli i naftës e quajnë. Uh -huh. OPEC-un dhe kanë dashur që ta zhbëjnë dhe ë Emiratet e Bashkuara për dy arsye pra e para shfrytëzuan situatën që ka ndodhur aktualisht për të dalë nga OPEC-u. Pa pasoja të mëdha sepse në rast se do ta bënin tentuan ta bënin 2020, por në rast se do bëjnë 2020, atëherë Emiratet e Bashkuara do të bëjnë do t'i bënin bllokadë gjitha vendet e OPEC-ut. Siç i bën Katarit. Edhe Katari tentoi të bënte të njëjtën gjë, dikur dhe nëse mbani mend e bllokuan Katarin 2020-ën. I bën një bllokadë detare, ajrore nga gjitha anët. Nëse del, po. Nëse dilte. Dhe ishte vetëm Turqia që arrinte t'i çonte ushqime Katarit. Njëjta gjë do ndodhte edhe me Emiratet e Bashkuara. Pra në rast se i bllokoi nga Iman, nga nga Omani, nga Arabia Saudite, hapësira ajrore, nuk ke nga del më. Po, po. Edhe nga Irani, pra s'ke nga del më. Dhe për këtë arsye, ata zgjodhën këtë luftë për të dalë nga kjo. Pra e para se kanë dashur të dalin me kohë. Arsyet i shpjegojmë pak më vonë. E dyta, edhe për arsye të asaj që thatë për shkak të dollarit, pse aktualisht kanë mbetur pa dollar. Dhe duhen para. Dhe me sasinë që ka përcaktuar OPEC-u, ata shesin shumë pak dhe nxjerrin shumë pak për arsye se kjo sasi është reduktuar për shkak të luftës, sepse tashmë ata nuk mund ta nxjerrin nga gjitha portet, vetëm nga njëri port e nxjerrin, vetëm nga po, porti i Furxhaut. E kam atë hartën aty. Vetëm nga porti i po. Furxhaut mund të nxjerrin. Vetëm aty, edhe aktualisht aty që bypassojnë komplet atë gjirin e Hormuzit. 30% të kapaciteteve të tyre mund të shesin që aty, sepse ai që ka po. kapacitet pra. Kjo këtu është në Fujairah. Pra ky është porti. Dhe këtu, ata kanë edhe kanë porte të tjera, kanë këtu, kanë Dubai, Kanë Abu Dhabi, pra porte që po, po. nxjerrin. Edhe këtë, po kjo mbulon vetëm 30% të sasisë të naftës që ata mund të të eksportojnë. Okej. Okay. Aktualisht, pra sërish pra mbetet e dobët dhe kur ti e ke edhe të limituar sasinë, pra Arabia Saudite limiton sasinë që ti do shesësh. E të nxjerrësh, atëherë ti nuk ke kapacitete të tua përfitime ekonomike, pra që të rritësh sasinë tënde të lekut, sasinë e dollarit. Po. Dhe për këtë arsye dalja nga kjo rrit prodhimin dhe shet më shumë. Pra duke shitur më shumë, normalisht që të hyrat, para do të jenë më të po, po. mëdha të dollarit. Kjo, kurse kryesorja është, Që aktualisht, pse kanë dashur dalin? Prej 2020-s këta kanë një marrëveshje me Izraelin. Pra në të gjitha Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara janë bërë si një proxy i Izraelit në Gadishullin Arabik. Dhe këtë e vërteton gjatë luftës me Iranin, Izraeli çoi edhe një Iron Dome në Emiratet e Bashkuara Arabe po. dhe ky Iron Dome është për herë të parë është operuar nga ushtarak izraelit. Marrëdhëniet e tyre me Izraelin kanë qenë deri në vitin 2020 kanë pasur dhe s'kanë pasur marrëdhënie me Izraelin. Ë sepse Emiratet e Bashkuara në 2020-ën prishën atë kontratën që kishin në në, në vitin 1971, Arabia Saudite mblodhi të gjitha vendet arabe dhe vendosi të bënte një traktat për mos pasur marrëdhënie me Izraelin, asnjë lloj marrëdhënie, as ekonomike, as diplomatike, as po, po. asnjë lloj gjëje. Dhe Emiratet e Bashkuara ishin firmëtarë të këtij traktati. Dhe deri në vitin 1900 2020 nuk kishin marrëdhënie, pra nuk kishte as fluturime direkte, as marrëdhënie diplomatike, asnjë lloj gjëje tjetër. Pavarësisht se ka pasur takime të mëpërparshme midis zyrtarëve të Emirateve të Bashkuara dhe izraelitëve. Kryesisht takimi i parë i tyre ka qenë në vitin 1994, në vitin 1994 po për blerjen e avionëve F-16. Në atë kohë Emiratet e Bashkuara donin blenin F-16. Izraeli kishte vendosur nëpërmjet senatorëve të vet që kishte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërhyrjes vet, ai po, po. kishte vendosur veto që të mos shitet asnjë vendi arab. Dhe takimi i parë ka ndodhur një takim i organizuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Amerikë, midis njërit nga këshilltarëve kryesorë të Bin Zayedit dhe një diplomati iranian, izraelit, dhe pas një muaj në kërkesën që bëri sërish Emiratet e Bashkuara, Izraeli e hoqi veton dhe u lejua lejimi i tyre. Po në një në 2020, në 2020-ën Emiratet e Bashkuara Arabe dolën nga ky traktat i vitit 1971. Dakor, dakor. Dhe vendosën, janë vendi i vetëm në Gadishullin Arabik i cili ka vendosur marrëdhënie diplomatike me Izraelin dhe kanë edhe ambasadë në Izrael. Dakor. Në Jeruzalem. Dhe po përdoren nga Izraeli si vendi kryesor për interesat e Izraelit në Gadishullin Arabik dhe kryesisht në Jemen. Pra pse në Jemen? Në Jemen Emiratet e Bashkuara hynë në një luftë me me Arabinë Saudite kundër Hudhëve, nëse e mbani mend. Po. Dhe Jemeni është ndarë përgjysmë, pra Jemeni i veriut dhe Jemeni i jugut. Jemeni i jugut e kontrollojnë Emirat, e kontrollojnë Huthët. Jemenin e jugut, pra kjo pjesa e Jemenit këtu, kjo pjesa këtej kontrollohet nga Huthët, kjo pjesa këtej kontrollohej deri në janar të këtij viti nga Emiratet e Bashkuara dhe nga Arabia Saudite. Në janar të këtij viti Emiratet e Bashkuara vendosën që të hidheshin në sulm dhe të përzinin të gjitha forcat e Arabisë Saudite, sepse ishin ndarë në dy forca dhe ta merrnin gjithën nën kontroll. Po, po. Ndërkohë Arabia Saudite arrit filloi të sulmonte, pra i sulmoi, nëse mbani mend forcat jemenite dhe forcat e Emirateve të Bashkuara dhe mbështetësit e tyre dhe aktualisht totalisht kontrolli i kësaj veriut kësaj ndodhet nën kontrollin e, e Arabisë Saudite dhe jo më të forcave të Emirateve, të Emirateve. Plus një përplasje tjetër që ka ndodhur me Emiratet e Bashkuara është edhe Sudani. Në Sudan, Arabia Saudite, Egjipti, Pakistani, Turqia mbështesin këtu në Sudan, pra mbështesin qeverinë aktuale sudaneze, po, kurse po. Emiratet e Bashkuara dhe Izraeli mbështesin atë që quhet ë forca speciale, forca ndërhyrjes shpejt speciale që kanë ata po, Rapid po. Force. Këtu në Sudan. Edhe Sudani është në këtë luftë pra që po zhvillohet në atë. Plus interesat e Emirateve të Bashkuara janë edhe në Libi, ku po përplasen në Libi, edhe atje në Libi, ë në Libi para dy muajsh ishin vendosur që të bëheshin zgjedhjet e përgjithshme dhe në zgjedhjet e përgjithshme Emiratet e Arabia Saudite, Egjipti dhe Turqia vendosën që të përkrahnin dhe të kandidonin për kandidat për president Saif al-Gaddafin. Saif al-Gaddafi është i biri i i biri i Muhamed Muammar Gaddafit. Dhe tashmë Saif, Saif al-Gaddafi pasi ishte lishuar nga burgu e gjitha, jetonte në në Sirte, në qytetin e tij të, të lindjes të Gaddafit, sepse qyteti i lindjes të Gaddafit është Sirte, jo Tripoli. Po. Edhe jetonte në Sirte dhe vendosi që me ndihmën e këtyre të shpallte kandidaturën për president duke po, çuar po. Libinë drejt një unifikimi. Pra këta Një sekond. Po. Drejt një unifikimi. Dhe ky unifikimi që do të bëjë, automatikisht bie ndesh me interesat e Izraelit dhe të Greqisë. Pse? Sepse Libia në këtë unifikim që bënte, aktualisht Libia ka marrë vesh, është marrë vesh me Turqinë dhe me Egjiptin për çështje të zonave ekskluzive detare. Dhe këto zona ekskluzive detare ku do të kalojnë gjitha, pengon të gjitha kalimet detare që do bëhen nga Izraeli në drejtim të Evropës. Pra, ato kabujt që do të po, po, lëshohen gjithë ato. Po, dhe në rast se kjo unifikohet, atëherë kjo nuk ndodh më dhe ndikon te Greqia dhe tek te marrëveshja që ka bërë Izraeli me Greqinë. Dhe nuk duhej unifikimi dhe për këtë arsye Dy ditë pas shpalljes të kandidaturës, Saif al-Gaddafi u vra. Në momentin që shpalli kandidaturën, vendi i cili doli kundra direkt dhe dhe dhe, dhe kërcënoi me këtë gjë ishte në Emiratet e Bashkuara Arabe. Pra Emiratet e Bashkuara Amerike po përdoren si proxy i Izraelit dhe janë të varur totalisht nga Izraeli dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj dalja nga kjo ka ardhur si pasojë edhe për nevoja të tyre të parasë, po edhe për nevoja të Amerikës e cila kërkon patjetër ta zhbëjë OPEC-un. Dhe secili të prodhojë sa të dojë si të dojë. Duke prodhuar sa të dojë si të dojë. Pse do ta bëjë këtë? Sepse duke prodhuar ti sa të duash, pra secili prodhon sipas sasisë vet, sipas dëshirës vet. Mbahet nën kontroll. Mbahet nën kontroll dhe nuk kanë më vlerë rrugë ngushtisa e Hormuzit dhe ngushtisa e Bab el Mandebit. Prandaj e përshëndeti Trumpi vendimin e Emirateve të Bashkuara. Dalin Emiratet, dalin se dalin edhe vende të tjera, secili prodhon sa të dojë, atëherë ti mund të prodhosh me shumicë, e ul çmimin dhe atëherë nuk ka më vlerë në rast se ti e bllokon apo nuk e bllokon këtë. Sepse edhe po e bllokove ti këtë, ky 20% atëherë unë këtë 20% e plotësoj nga Omani, e plotësoj nga kjo, e plotësoj nga Arabia Saudite e cila del krah. E gjithë kriza e pra, naftës tani më zhbëhet. Zhbëhet në rast se dalin gjitha me daljen e me daljen e pavlerë mbyll bllokimi i Hormuzit. E Emiratave nuk zhbëhet gjë. Po. Pra nuk është se zhbëhet me daljen e Emiratave. Po mbahet nën kontroll. Por ndihmon në një sasi të vogël, kryesisht do të ndihmojë Izraelit për naftë, për nevojat e veta, në rast se do të lejohen anijet të kalojnë nga Bab el Mandebi, po, po do t'i bien vërdall. Edhe thjesht e heq atë barrën e Amerikës për t'i dhënë para dollar sepse do ketë kapacitete të marri t'i marri vetë para. Por ama në rastin e një sulmi, do kemi një pra që në rastin e një sulmi ndaj Iranit. Një nga objektivat kryesor të iranianëve është Porti i Fujairës. Pse do të jetë dhe tashmë që doli vendi i cili në ditën që Trumpi e përkrahu këtë dalje, Emiratet e Bashkuara, Arabia Saudite doli me një deklaratë e cila e kundërshtonte këtë dalje. Pra tashmë kemi një përplasje direkte midis Po, edhe Emirateve dhe Arabisë Saudite, dhe pjesës tjetër të Gadishullit Arabik. Dhe tashmë në një luftë nesër, Gjithë ky Gadishull Arabik do të jetë me Iranin në mënyrë që Emiratet e Bashkuara të zhbëhen dhe baza kryesore e goditjes dhe gjithë goditja që do që Irani do bëjë nesër do të jetë mbi Emiratet e Bashkuara Arabe. Për arsye se e para duke bërë këtë krijon një aleancë të fshehtë dhe të pashpallur me vendet e Gadishullit Arabik në këtë aspekt që e përkrahin po, po. luftën dhe e dyta mbaron një hesap me Emiratet e Bashkuara Arabe, të cilët sepse Emiratet e Bashkuara Arabe kërkojnë që lufta që Irani të mundet që të marrin këta ishuj këtu, sepse një pjesë e ishujve këtu, janë tre ishuj këtu, Emiratet e Bashkuara po. pretendojnë që janë të tyre. E qartë, e qartë. Ka Irani, pra ka edhe probleme territoriale. Dhe gjithë Emiratet e Bashkuara këtu, pjesa më e madhe e naftës dhe gazit, Emiratet e Bashkuara ndodhet në këtë pjesën e detit këtu. E qartë. Dhe Katari ka pretendime në këtë pjesë të detit këtu. Ku ndodhen këto? Plus edhe Irani po, ka po, pretendime në këto pjesët e gazit këtu, sepse ka të ndarë me Katarin edhe ka edhe disa këtu. Kështu që do jetë pra, interesant Dritan po. Eliminimi i Emirateve të Bashkuara tashmë i intereson po, Gadishullin Arabik, edhe Iranin dhe bën bashkë Gadishullin Arabik dhe Iranin në këtë vend. Pra në rast se Trumpi do të bëjë gabimin që të fillojë luftë në Iranit, automatikisht Emiratet do të do paguajnë faturën. Kryesor do paguajnë faturën e gjithë kësaj. Dritan, luftë. Po me që jemi këtu të mos ulemi, dëgjoj dhe lexoj se pas Hormuzit radhën e ka gjiri i Malakës ose ngushtica e Malakës, u shpreha gabim. Regjia duhet të kem aty harta që në një farë mënyre japin atë Shiko, ngushtica e Malakës është kjo këtu. Pse kaq, pse kaq i rëndësishëm? Malajzia, Indonezia, shiko. Ë është i rëndësishëm për arsye, është i rëndësishëm për Kinën, nuk është i rëndësishëm për për diçka tjetër. Aktualisht 80% e trafikut detar të Kinës kalon në ngushticën e Malakës. Sepse 80%. 80% e trafikut detar. Pra, tregtar, gjithçka tjetër. Sepse është rruga më e shkurtër për të dalë në Oqeanin Indian. Po. Kjo është një rrugë tjetër e gjatë që kalon këtej dhe kjo është një rrugë e shkurtër. E qartë, e qartë. Për të dalë këtu. Po prej vitit 2003, pavarësisht se sot përdoret në këtë mënyrë, duhet të kemi një gjë parasysh që Kina i ka paraprirë kësaj. Në vitin 2003 në mbledhjen e Partisë Komuniste Kineze, Xi Jinping për herë të parë deklaronte që ngushtica e Malakës do të jetë problemi jonë i ardhshëm. Prandaj neve duhet t'i japim zgjidhje këtij problemi. Nga 2003-shi ka filluar t'i japë zgjidhje këtij problemi. E para, në aspektin e energjisë. Prej 2003-shit ka diversifikuar çështjen e energjisë. Dhe aktualisht vetëm diku të rreth 15% e nevojave të saj energjetike që i merr nga Irani, pra kalojnë në këtë ngushticë. E qartë, vetëm 15%. Vetëm 5%, pra 2003-shin kalonte 80%. E nevojave energjetike. Tash tani më 15%, sepse ka bërë diversifikime të ndryshme. Ë dhe me me futjen të, në vitin 2028 të tubacionit të naftës që vjen nga ë. të tubacionit të naftës që do të vijë nga Alaska në drejtim të Kinës, automatikisht ajo shkon në 7%, pra nga Irani nuk ka nuk është se të bëhet. Po po, regjia ishim mirë aty. Aty, te... aty ku ishim se po. Ë, çfarë ka bërë? Po të shihni, aktualisht ka filluar ndërtimin e këtij korridori dhe këtu ka dalë kë është ky ky korridori që shihni. Po. Ky është korridor transporti rrugor. Ka një marrëveshje të korridorit me Myanmarin. Dhe ky korridor pothuajse ka mbaruar dhe pavarësisht del këtu, del në dy porte, del në portin këtu, del edhe në një port këtu poshtë. E qartë. Dhe është duke u përdorur, duke reduktuar dhe ka reduktuar diku të rreth deri tash 12%, pra nga 18 ka reduktuar 12%. E ka bypassuar, ka po bypassuar. Plus ka një marrëveshje me është korridori me Pakistanin. Pra, vjen Kina këtë është korridori me Pakistanin i cili kalon pak në një territor këtu të të Afganistanit edhe ky korridor është në mbarim e sipër, është funksional, Po. Për momentin, po nuk është funksional në 100% të tij. Pretendohet të mbarojë në vitin 2028. Në 2028 bëhen 100%. Dhe këto dy korridore, që edhe ky duhet të mbarojë në vitin 2027, edhe ky pra, këto dy korridore ulin me gjys për gjys sasinë e mallrave dhe e ulin edhe kohën. Pra edhe në përfitim, sepse në rast se anijet shkarkohen këtu në Myanmar, atëherë me korridor këtu janë më shkurtër se sa Është më kosto më e ulët me korridor rrugor nga Myanmari në Kinë se sa me korridor detar. Okay. Gjithsesi, çfarë kanë bërë? Pra këto janë dy të parat. Pra korridori me Pakistanin, korridori me Myanmarin, korridoret rrugore. Kurse e treta që kinezët i kanë bërë është ajo që quhet ë Gjerdani i Perlave. Gjerdani i Perlave kinezët kanë e quajnë marrjen e porteve të ndryshme, duke ndërtuar porte tregtare dhe porte ushtarake në gjithë Oqeanin Indian dhe në Detin e Kinës. Dhe këtë e kanë shoqëruar edhe me ishuj artificial në Detin e Kinës. Këta ishuj artificial janë ishuj të përdoren për baza ushtarake kineze. Kanë ndërtuar në Kamboxha një bazën, kanë ndërtuar në Kamboxha bazën më të madhe ushtarake që kanë. Po. Dhe këtë bazë ushtarake në Kamboxha e kanë ndërtuar pikërisht për çështjen e ngushtësisë së dhe në përplasjen me Amerikën kanë parashikuar që në përplasjen me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për çështjen e kësaj ngushtësie, pra në rast se amerikanët do ta bllokojnë këtë ngushticë, atëherë me të gjitha forcat që kanë, sepse në të gjithë të bëhet brezi i parë, pra këto këtu poshtë janë një brez ishujsh. Po. Dhe India, këta, më falni, kinezët kanë ndarë brezi i parë i ishujve dhe brezi i dytë i ishujve. Në brezin e dytë të ishujve dhe në brezin e parë të ishujve, ë kinezët kanë ndërtuar porte të ndryshme, pra këtë që quhet Gjerdani i Perlave. Dhe përdoren për nevoja ushtarake dhe për nevoja kineze. Po. Për nevoja tregtare. Dhe në momentin që kjo ndodh, atëherë të gjitha këto kapacitete të tyre ushtarake, që janë përdorur, baza e madhe ushtarake ashtu, dhe të gjitha këto kapacitete të tjera që kanë ndërtuar edhe ishujt artificial që kanë ndërtuar, do të përdoren për të për t'i penguar Amerikës që të bllokojë këtë. Këtë pra në atë quhet mohimi i detit. Pra me gjithë këtë fuqi ushtarake që kanë, kinezët mund t'ia bëjnë Amerikës mohimin e detit. Pra në plan të parë mund ta ndalojë për të parën, po pastaj ndodh. E dyta, mos harrojmë pak më parë thamë që Malajzia dhe Filipinet edhe Indonezia i kërkuan Kinës ndërhyrje te Irani për lëshimin e anijeve të tyre. Dhe Irani ka ndërhyrë për lëshimin e këtyre anijeve. Po normalisht i ndër Kinës te pra Kina ka ndërhyrë për lëshimin e këtyre anijeve që po kalojnë në ngushticën e Hormuzit. Por ky lëshim nuk ka ardhur pa marrëveshje tjera, pra do të kemi një parasysh, pra kinezët nuk kanë ndërhyj aty që ti të më koncedosh diçka pra, këtu. Lejimi kalohet lejimi dhe do të kemi gjë që ë këtu aktualisht kjo ngushticë është është me të vërtetë një ngushticë. Pavarësisht se themi atje në Iran është 30 kilometra. Po. Kurse këtu është vetëm 3 kilometra gjerësia. 3 kilometra. Po. Do të thonë që kemi gjë parasysh që jo çdo anije kalon këtu. Anijet e mëdha të transportit detar, anijet transoqeanike, nuk kalojnë këtu sepse thellësia më e madhe këtu është 25 metra. E qartë. Dhe është barrierë koralore. Dhe për këtë arsye nuk lejohet kalojnë. Pra anijet e mëdha që për që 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 transportojnë tonelata të mëdha nafte, nuk kalojnë në këtë ngushticë, kalojnë në këtë pjesën këtu. Okej. Okay. Kalojnë te kjo ngushtica tjetër këtu. E qartë, e qartë. Pra, Kështu që drit, është gjithë. Dritan pavarësisht se mund të thjesht unë nuk besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta tentojë pavarësisht se ka shumë që thonë, nuk mendoj që do ta tentojë sepse që ta tentojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës pavarësisht se kanë disa baza këtej, pra kanë është e vështirë që këto të mbajnë kapacitet ushtarak për të penguar në kohë të gjatë këtë. Pra në përplasje me Kinën nuk e kanë këtë mundësi, pasi Kina i ka marrë masat dhe po ndërton, po vazhdon të ndërtojë akoma baza të tjera, po vazhdon të ndërtojë ishuj të tjerë artificial ushtarak për t'i përdorur vetëm për këtë punë. Pra deri tash kanë ndërtuar diku te rreth 12 ishuj dhe është në vazhdim të ndërtimit do të bëjë 20 disa ishuj në të gjithë detin e Kinës, që vjen në të gjithë detin e Kinës. Nga këtu vjen në gjithë i rrethon të gjitha këto, pra të gjithë të dyja këto ë brezin e parë dhe brezin e dytë i rrethon me ishuj deri këtu poshtë. dhe garanton atë mundësinë që ti të bën mohimin e detit. Pra do të jetë tepër e vështirë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të arrijë të bëjë një bllokadë navale. Mjafton të shihni sa e ka bllokadën detare sot ndaj Iranit. Po, pra po. këto janë kapacitetet, nuk ka më, pra mund të angazhojë maksimumi tre nëndetëse, por ama Kina nuk është Irani. Dakor, dakor. Pra, mos mos harrojmë gjë. Unë... Dhe në aspektet detare, në kapacitetet detare, Kina aktualisht në sasi anijesh është vendi i parë në botë në anije detare. Pra ja kalon edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në sasinë e anijeve që kanë forcat detare. Po jo në sasinë e zjarrit. E forcave të zjarrit. Forcave të zjarrit.